Alianca Kujdesi ka reaguar ashpër ndaj deklaratës së bërë një ditë më parë nga zëvendës kryeministri serb Ivica Dačić për ndarjen territoriale të Kosovës me Serbisë dhe Shqipërisë. Alianca Kujdesi zhvilloi një forum të hapur duke bërë të qartë qëndrimin e saj se kufit e Kosovës janë të paprekshëm. Nën kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Kreshnik Spahiu, e quaj di absurde kërkesën e zëvendës kryeministrit Dačić, ndërkohë që i bëri thirrje qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, që të nisin procedurat administrative dhe ligjore për të shpallur 10 qershorin, ditën kur u mbajt lidhja e Prizrenit si fest kombëtare. Zëvendës kryeministri i Serbisë, zoti Dačić, adresoi një mesazh të gjartë, qartë për një pazar politik të turpshëm në adres të ndarjes së Kosovës. Kam një mesazh të qartë për Tadić apo Dačić. Kufit e Kosovës janë të paprekshëm. Askush nuk mund luaj me pavarësin e shtetit të Kosovës. Do t'i propozoja në këto ditë trazuara qeverisë shqiptare dhe qeverisë shqiptare në Kosovë, të dy qeverive, të nisin procedurat për shpalljen e 10 qershorit si ditë feste kombëtare. Drejtuesit e Aleancës Kujdesi, duke sjell në vëmendje rrezikun e ndarjes së Kosovës apo asimilimin e identitetit kombëtar në jug të Shqipërisë, deklaruan se këto çështje duhet të jenë prioritet edhe për shtetin.